në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Shkodranja martohet me një indian, habit ma të gjithë rëgon për traditat e tyre, shtadit duhet të flia me. Unë dhe Vishali jemi njohër në rjetet sociale në Facebook. Ishte diçka e rastit, diçka që ndodhi nuk në kishte vajtë mundja për diçka të tilë. Vishali nuk dinte për Shqipërin shumë, pak ose as pak, edhe unë për rindin nuk ishtë ajo vajza që më pëlqenë të ajo kulturë, Kisha shumë shok dhe shoqe që dinin për Bollywoodin. Kështu ndodhi, ne filluam të flisnim rastësisht. Vishali atë kohë ishte duke u marrë me aktrim, po ashtu edhe unë ishta duke u marrë me dizenjimet e mia si stiliste, edhe ishte puna ajo që në ashtu të flisnim me njëri tjetrin. Jemi njërë thjesht me fotografi që kishim hedhur në Facebook dhe ashtu filluam të flisnim gjatë edhe më në fund u afruam shumë me njëri tjetrin, shprehet Elsa për fillimit e njojes me bashkëshortin e saj indian. Më pas të rgonë se si vazhdoj lidhja e tyre, duke bërë që Vishal të udhëton të dritë Shqipëris për të njohur nga afer vajzën që i kishë rëmbyrë zemrën në përmjetë rritit social dhe duket se gjithë shka shkoj shumë mirë, pas ja i qëndroj në Shqipëri njëse ditë në shtëpinë e Elcës dhe pas një kohë të shkurëtër, erdi dasma të cilën Elca e përshkruan kështu. Filimisht bëm dasma në Shqipëri me të gjitha ritualet e fesë kështere në atë kohë kur erdhem në Indi, dasma kishte filuar sepse këtu dasma është jarë zakonisht e madhe, Përgatitit kishin filuar, ishte diçka për mua shumë e quditshme, por edhe këtu bëm dasmën me ritualet e fejsi ndu. ndërsa të regon se në indi traditat janë shumë të ndryshme nga ato shqiptare, ajo thot, fisi vjen në shtëpi për 7 dit. Jetojnë aty, gjitha ato rituale që bëjnë që ndoshta i keni par edhe në për telenovela, do me thënë është diçka shumë me gjatë, edhe 3 dit duhet të veshës një kostum të ri. Kemi ato veshjet që këtu janë sari, edhe këto mi ka bler vjera, si pas në gjyrët që unë pëlqej, por janë disa gjyrat të veçanta që t'i veshësh atë dit, si që themi ne që duhet të shkoj në kish me fustan të bardh, edhe ato i kanë ato gjyrat e veta, por që janë të bukura, gjdo gjë është me harmoni, me kërcim, me këngë, nuk është vetëm ritual, më e veçanta është veshja nusës me flori, për të cilën Elsa thot që është gjëja e parë që bëjnë në hindi. Për më shumë, klikoni në video të reja.